edhe ju bjen releta, i qelë shto ademi, edhe në ato burra, minibus qeshje, dhe më thonë edhe, atë pomjet gjithë e paramendoj dhe gotim ka mbetë si kur pomjet e fundit shto, thët, au quta fjeta, u po po, edhe, thët, pregadit nuk ka dalë se dhe shkit po na vinë, edhe na, si është, dhe më thonë, reagimi i ti shumë i qetë, ju panik, nuk në la atë përshtypjen që me dëvërtet ata po vinë. Edhe vetëm i ndëgjum 3-4 krizma ka qenë nga fshoti klinë e poshtë me dhe laush, të cilat ne i morëm si sinjole që vetëm dikush po në sinjalizam për i shokve se vetëm ne kemi fillu më rëthu. Edhe më kujtuat aty kur i raportit me gjithë armët, vazhdan ademi me dërbimi i këqyrë, dhe më thonë ka pjesë e fabrikës, ndërsa fillojnë mu caktu pozicionet. Unë kujtuat, është djegët për shkollëve Daja Usë, që ne i thojmë Daja Osman, edhe Ragip Jashoj, thët Daja Usë, thët shkjet për vinë, me një pozicionet Daja Usë, thët let vinë, ka i lidhë tuja të këpuzët, thët se edhe unë e kom i pritë. Edhe më kujtuat kër del ademi, Osmani dalin dhe më thonë aty bashk për bolë, ku aty një jo ka menu që vinë më spori, del Besimi dhe Blerimi, edhe vinë drejt shkojnë të fura e bukës, në bropa furës bukës ka qenë mitrolezi, dhe më thonë orma me e rronë që kemi posë, aty ka qenë mitrolezi që shqie tani më vunë edhe në kronët e filmet. Ata e nëzonë pozicionin dhe më thonë të mitrolezi, Homza vazhden me bisedu më neve dhe e merë pozicionin të këshpia e dytë, ku ndërku, vjen Halili Këshiu, Halili Ashori, vjen Faiki Ashori, që më kujtuat e Faiku i merë më nëren, qonten me predha granat e hedhësit edhe i abort Homzës, Halili vjen me një pushk mazek, që i thëmë na mazek M48, edhe Sherifi vjen, kështu që ne morëm pozicionin unë e bashkimi e Ragipi, pozicionin të shtepia fundit. Homza me Faikën të shtepia dytë, Shaboni enet, ka kulla, ka shpijat, bën levizja, shtu. Thjesht,